që kështë të dashur, mirë se u takuam prap në skenën e gladiatorit. Edhe kësaj here kemi dy super ekipe me super garus. Ku edhe kësaj, edhe këtë garë, do të shohim se kush është më i fortë prej dy grupeve. Kësaj here kemi dy grupe interesante, ku janë përnime virale. Po, pa më bërkoj, ftojmë grupin viral, cëllët janë sot në studion e gladiatorit. Shkojmë. Gjemat të cilët janë shumë të entuziasmuar të gjojnë edhe janë orë për këtore të denë unë i mizërë vendu të një dhe kemi ekipin Gjemë kemi edhe një vajt në kotë do në puna bashkë me juve shtu paka shumë të të njoftoheme. Përshëndetje, Djem. Përshëndetje. Si po ndihni në skenën e gladiatorit? Ne erë shumë rahat, në fillim. Të këshyrëm tash. Do ku ndërshtore, kena njojnë me të nëve. Jem të këshyrë ku mi janë ngullë, qëti parë. Janë njësë në tensionet që në sekundat e parë. Po po fillojnë asë si fillim me grupin Gjëm. Në krahën tim të majta kama Elhamet Begullin, Edonis Alion dhe Dzim Hajzere. Përshëndetje, Dzim. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se Dzim. Unë jam mirë falënderit, ju sjeni. Mirë falënderit, mund me nga të regu paka shumë për jetën tonë dhe profesionale. Unë jam Dzim Hajzere, jam pranori fitnessit Gold Gym, një kësështë jam dhe trajneri licensum. Mirë shumë. Kemi edhe një trajner fitnessin në studio, kështu që nuk kini me posë edhe bash letë që është të që shqini të menun. Jo, është tamana si gladiator. Kena këshurë si te. Edonisa. Jemi ju në duhoj. Si e mirë. Tu të kemi një futboliste. Po, unë jam futboliste e klubit Feronikli. Po. Merë në që të dvjetë me këtë sport. A po. Mirë, e pas një bashkëvendase në studio. Dhe e kemi Elhamet Begullin, edhe kë është një trainer fitnessi. Përshëndetje. Përshëndetje, falënderit që jeni në studio. Falënderit për ftesën. Vazhdojna me tiktokerat, më i me thonë, tonë të famë shumë. Ajë më i modhe, atë e cilës. Më i modhe, pëse më i modhe? Së është më i modhe, po... Jalojnë fjollin ti gjithë. Jalojnë fjollin ti gjithë, por kemë respekt. Respektojnë. Qësh ka shku puna? Me TikTok, ne këna të lutë qëte në pandemi, këna vajtë shumë, këna hongë në port. Prej pandemiz, e mërë të të marën që thojnë. Të marën, edhe këna vajtë. Qësh ka shku me TikTok, apo në kalë zona? Ja vlinë mu merë me TikTok, se paka shumë edhe shikusit kanë qef me ditë, ma se edhe ju jeni pjesë e TikTokot edhe jeni bërë shumë viral. Po du me ditë edhe unë një mendim t'jujen se qësh funksionon kjo puna e TikTok-ut? Baj, kërja këna fillu në fillem u konë krejtësja i gore tani, këna bojë që puna duj njerëz dhe këna bojë një këna kriju një grupë edhe... Kejtë bojë që që shfridzën, a vetën edhe kur t'ja njësë më bojë famë shumë së tash me ditë dhe pak me shfridzu, tani kjo na i kalon një mundësi, na ka bashku dhe si trejshën edhe na kalon ma shumë për bashkësi me ecë. Po, për tu cëla ka qenë ajo video ma e famshme, jodhja që ta ka dhonë atëfarë motivin për me vazhdu për mora. Në shatë, se nga dhe në bërë të video. Që ta është adhe në gjithë për nga bjerë mi përseri që të sene nga për emisione, po, adhe në dinja dhe publiku, në shatë që në bërë video, po nga e njona pej, ma që i këmë bërë adhe në shtë në viralë, po në qëta. Në shatë, në shatë ki po, e të shatë e shumë. Qëtash me jem të punu edhe me YouTube, jem me një kompani, po jem me kompani në Films, dhe me thonë tash jem aty të postu edhe në YouTube, aty kem pak ma shumë, minuten ma të gatë, dhe 20 minuta tash, e na merë ku pak ma shumë, normal, se kështë të video në TikTok, mas shumë të qimi ka morë, dhe në gjysore, po. Për dhe sekunda video. Ashtë me ku pak kompleks, e vëdhe mi këshu që kështë për delë, pak ma ndryshe. Për dy Elves? Vëlla njajt, adin, so që nga më merë shumë kohë kështu, po vorët adin ca video i bandit, adin. Më përshamull i baj 5 ka njerë 10, adin, ose një, dy në vorët, ashtë sot merë kohë, adin, api video së është e gotë.
Okej, okay, shumë mirë, bashkë suksese, pse jo? Gjithmonë ka diçka që do të më anis. Dal diçka që do të më anis në punë. Kur kena me lutash? Janë shumë të entuziasmun me fillu me luajnë, kështë që pa unë burkohet dhe na fillojna me garen e parë për këtë emision. Jemi te gara e parë ku është peshkimi gladiatorve. Djemë t'janë bogati edhe Denisa, normal. Po shijet që është shumë entuziasmun edhe kjo. Normal. Përfitore. Normal. Kështu që është marrë nëse ju mund. Dina. Nuk ku mu për mu është një farë privilegjë me disë një pëmër i mund krejt me shkuj. Në është gëndët mund. Okej, luajnë e kini kuptu, e merni me grepin, kini me kap majmunin edhe me prut e shporta. Në momentin që majmuni e kalon edhe del të kjo vrima tjetër e kundështarit, pik në gjejen për këta, ose ju për ata, kujdes kështu që ka ka e qoni grepin. Edhe bom. Kështu që mluja është me minuta, besoj e një gati. Ekipa tjetër? Okej, regjia shkojna me minuta. Momentin kur fillon numrimi, ju keni me vazhdu me lojen. Minutin e fundit. 5, 4, 3, 2, 1, shkojmë. Shko që apu qirë? E varni. Deri të bje gjallë për t'ki drejt me Elbez me ngridoren. Kape. Shkojmë. Do të me shkipi. Elves, që dojnë to, arrive dhe që dojnë. Edhe pak, Elves. Bravo, Dime. 1-0 për kundështare. A do në qedi. Ja. Shkojmë. E, zëtë, a e do njerë për peshe, era? A ke nëzonë gërgjesha me. 2-0. Sa më ke loj për neve? Ndrovare. Më nga mundru? Jo. Bravo, një apë, qa? Pre që mëne? Vështë duhet koncentrem. Për të birte. Shkojmë? Qo nalë. Hajde, vështë ka dole. Edhe një minutë keni ko? Birë, balancët dore njerë mirë. Musë satë në gjuajtje. Ka dole. Po të rrugë të gjerë një zonë. Vazhdojmë? Hajde djem ma gjollë, qaj një të bo? Qishë e tërka? Shë që me dojë që mirë. E këno, që ka platit. Shkojmë. Edhe bravo. Bravo. Shkojnë edhe 14 sekunda. A po ndrosh, mirë. Shkojmë. Së faske drejt njerë. Hajde, ma shpejt, që a i një të bo. Hajde, edhe pak. Që ta është ma mirë? Opa! Kalzoj pak a shumë, kalzoj ti se qysh me vendurë. Ja, më është farë. Hajde. Skërgër kjerë. 10 sekunda drejt fundit të rondit të parë. Shkojmë edhe pak. Më si e presion. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo, ti me ndë një pik në sekundat e fundit. Ej, arre, dhe vnejta. Okej, hajde në gjejmë. Ej, po da vnej. A pinumrojmë? Vrejme të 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 Zë, apo një më një kjem? 3, 4, 5, 6. 6 janë për ekipin gjëm, edhe 2 janë për ekipin viral. Në rondin e parë, fitus janë ekipi gjëm. Vazhdojnë në rondin e dytë, pa unë burko, merë një majmunat e shporta edhe i vendos një prapë në vendin e... në korë për nato. Edhe fillojna me rondin e dytë. Ndroni vendet e grepit, jem. Ndroni vendet. Kushe ma në tash grepin prej juve? Bravo. Edonisa është në grep edhe... Arifim. Shkojmë. Minutat. Pas, 4, 3, 2, 1, shko.
Deri te vija gjallë për këj drejt me ka grepin. Nuk guzon me kalu qatë bjene në tokë që është. Are... Më hëngër. Kalzoj pa ka shumë. Kalzoj se qush me pozicionu në grepin. Palmer. Bravo, të kundështori, shkon pika është për ta. Po, vëlla ine. Shkone, vazhdojnë e djemë. Është një loj shumë e letë, vesh me taktik, mune me fitu, kështu që. Ok, bravo, në mos e kalon vijen posht në tokë. Vështë vija. Mane. Vazhdojnë? Shkojmë. Edhe 15 sekunda drejt fundit të rundit parë, dytë më falë. Shkojmë, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Përfundaj edhe rundit dytë, 2, kini jo, edhe 3 i kanë ca. Okej, një janë me rundit, vazhdojnë në rundin e tretë. Ndruen nga rust edhe shkojmë me rondin e tret të garës e parë. Tash në grepë, mirë. Ndroni vendet e grepi. A i një gati? A i kini marë majmunat i kini këthyt të shportat e vita. Super. Shkojnë a regjia me numrem. Êshtë loja vendimtare. Njo jeni me rezultat. Valmer, vendimtare. 5, 4, 3, 2, ne! Shkojnë! Shpejt. Hajde. Vazhdojmë. Vazhdojmë, djemë. Bravo, pikë për ta! Allah poft! Qifti pra në adonë, si njës në adonë. Shkojnë. Unë ka pagu dhimi. Hajde. Elvis, kalzoj paka shumë se qysh me pozicionu. Bravo! Me pa një! E ku më djerë me një herë, e! Jo, e! Bravo! Shekina! Për pika është për këta! Shkojna! Vazdojmë! O, mërë! Edhe në peshë kemë gërgje gjahane dhe për po. Vazdojmë! Ka dalë. Mosu gut, ka dalë qetë, qetë birë. Nuta e fundit është. Mosu gut, Valmir, se ki gusë të duqë. A, bravo, jo, jeni të lujtë. Jo, jeni të lujtë për ata, ta e në të lujtë për ju, e më lëni poftë. Se së bënë mu aflu, e lujtë. Po, bënë më rebanë. Knaqën. Vazhdojmë. Hajde, hoj, hoj, hoj. Gusë e të njështë. Nuta e fundit janë. Shumë zërgë ka. Së ne bëjsh aletë. 30 sekunda drejt fundit. O, hiri, hiri. Opa, shkoj edhe për to. Merë, Elvis. Êshtë për juve. Merë, mërë që e të mu. Për këta. Shkojnë ma shpejtë edhe 20 sekunda drejt fundit jena. Dole, që ka dole? Që në mëshë dhe shto doja. E, në, më shëjtën, e. Tërëm. Jësë, rëpjë. Pe mytë! Asha Allah! Tek, tak, tek, tak, tek, tak! Që kërët është nishtë ta? 2 sekunda! Bravo! Okej! Asha Allah! Apo një manë? E dinin sa? Një, dë, tëre,
katër i ka ekipi gjëm, ndërsa vetëm dë ekipi viral. Okej. Okay. Këtë gare fiton ekipi gjëm, ndërsa vazhdojna me garen tjetër. Jemi të gara e dytë, cila është hedhja e shtizës, ku edhe garus jënë bogati për këtë loj. Se cili keni me gjujtën ka tri herë, duhet të jeni njeri kundër tjetëri. Ta zgjedhni me kush me kanë po dorë me ushtu në këtë loj. Unë e kundër futbolistët, volit. E kundër gladiatorit. Okej, okay. Në regullë. Merë një pozicionet e juja, kush do me fillu i pare, edhe fillojna. Loja nuk është me minuta. Qaj që e lenë të varë shtizën, fiton lojen, me pikë është kjo. Do të me mejtë ngullur në drosë. Do të me mejtë ngullur? Po. Vazhdojna me rëndin e parë, minutat ju lutem të shfaqen në ekran, si të filloj minutat, mujna me shku me garën. 5, 4, 3, 2, ne shkojmë. Vazhdojna me edhe dy gjujtje tjera. Bravo, një pik për ekipin viral. Jo. Një zer... Po, mund është mi marë edhe i ki tri gjujtje. Qënë e bishë. Ne, këta qënë e qikonaj. Sa ma lartë. Qëka gjurë me tri janë. Hajde të zëmë. Wow, një gjutje. Në shëmënem. Runu, regjia, kamermona. Këshim dalin e sash. A që dhe e mnes? Bravo! Tri pik të shënuara për rëndin e parë. Vazhdojnë në rëndin e dytë. Ndrojnë lojtarë. Shko e, kësë zëmë i hikë. Vazhdojna me rëndin e dytë. Regulojnë litarin. Minutat, ju lutem. 5, 4, 3, 2, ne shkojmë. Po si ti bëgjë punti për TikTok-i. Ja, ja. Ok. Gjujtje mirë, por pas një pik. Vazhdojna me tjetërin. Shkoj me Elhamin. Shkojmë. Mësë u gëtë, mësë u gëtë, koncentrao. Vazhdojna edhe një gjujtje të fundit, nëse e gjunë, nëse e rogë, fiton. Okej, okay, edhe këlluj është 0-0. Vazhdojna me rëndin e tretë, ndrojnë lojtartë edhe është një rënd vendimtar. Ose këta fitoj nëse mes një barazem, nëse fitoni ekipi viral. Shkojna me garen e tretë. Shkojna me sekundat, regjia. Dë ne shkojmë. Mos ungut. Ski nevojë se s'është në sekunda. Ç'ki është më rro? Është rëndi vendimtar, kështu që duhet me umunu. Bravo! Një pik, shtë në nxep. Shtë në nxep? Shtë në nxep. Ta një ndreqëm. Vazhdojna me gjutjen e fundit. Bravo! Po, dy pik. Dy pik grupi viral. Vazhdojna. I trija, ta? Sigur të i bashkë, interesant.
që vesh me gjujt për neva sfiturë, si e femër. Po, po. Ma të ma përbora, ma? Futbolera. Si djetë edhe i rukë. Pak, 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 ma përpora edhe pak shko. E do njësa, ma përpora shko. Qatë, edhe vesh me njëmë në dërë. Ale, prodhoj, vesh ata kjo s'ka lidit, edhe di që edhe nësës mëshesh. Bravo, mirës. Vesh ma shumë jepi, edhe pak, edhe pak ma shumë jepi. Hesh më thanin, më sotut. Opa, shkojmë. Ajë, sot për fëndë, shtyje pak ma shumë. Në rejë në oti pak, se tina vërru. Për në menë se tina i hafë në shtëtë. Bënjë atë dy hopa me përpora. Okej. Këtë rande kanë fitu grupi viral, kështu që me pik jeni njërë me njërë. I bojnë edhe tri gjujtje tjera për me shpallë fitusin e kësoj gare. Se cëllit, a shëndronë kush donë, kush me kanë me gjujt, edhe i kene edhe tri gjujtje të fundit. Ju shtrej krap, ju shtrej. Në po lujtë. Edhe një se... E, po së shka shumatë. Kush po luni prej juve? Ja, lovë dina, veç që me në hajtë. Okej. Shkojna? Do të m'ingull të rria gjithë syrgjë. Rria, po e përse kështë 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 kështë. Ishtë arë vesh një ongu. A mos t'i pa filmë, mërë e një syrgjë, në mos t'i pa filmë. Ti vesh një ongu me. Kemi e në kitha. Po, arë gjithë që shë ngollën. Mos mu mërë e mirë se që ngullë eq. A për shumë minutat. A shkojna regjia? Me sekunda? Jë. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Se ishë? Se ishë, ja besë shumë. Në një një të rjatë e një të rjatë. A të dzimi! Tri pik. Se do me i ajt, ne. Vazhdojmë me grupin viral. Pa të shrekopi dzimi. I kja që të e po. Bravo! Bravo! Shusë për ndove të shlimë. E ka njësë mund zeli oja. Bravo! Së këtë edhe shto, ale, edhe shto. Ale, edhe shto që të qysh me shti. Oke, fitu si garës të dytë në rondin e tretë janë grupi Gjem. Vazhdojnë me garën e tretë e cila është Kazani. Do me thonë një garë mjaftë interesante edhe që i aktivizon pak a shumë lojtarë. E këni më kuptu lojen. Ekipi parë, ju fillani, do me thonë ekipi Gjëm është në sëllëm. është në, më fakt, është në lojen, në mbrojtje, ndërsa ekipi Viral është në gjuajtje. Kush është prej juve? Okej. A shkojmë, lojën, do me thonë, kene kujdes, do të me mbrojt vrima, do të me mbrojt kazanin prej drasë. Në momentin që drasa kalon në kazan, janë fitus të gares, ose në momentin që me shkapi nëzën vrimen. Ju do të me rujt vrimen me shkap, jo me kam, edhe kazanin njëtën ko. Gjithë shkanë regull, fillojmë me numrimin. Është se kush e përfundon lojën me sekunda më shpejt. Pes, katër, tre, dë, një. Shkojmë, shkojmë afrim. Vazhdo, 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 shko mere gjuhë e prakë. Gutu se shku në sekundat. Prej atje ku e ke marrë, du të me gjujtë. Prej atje ku e ke marrë drasën. Prej atje ku e ke marrë drasën. Prej atje du të me gjujtë. Vazhdojmë se shkojmë sekundat. Shku në sekundat. Op, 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 op. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Mos harro që i kanë edhe vrimat. Mos harro, ec. Bëhet pak, mos harro që i kanë edhe vrimat. Vazhdo, vazhdo, vazhdo.
Jo, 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 vazhdo, vazhdo, vazhdo. Vazhdo. 5, 4, 3, 2, 1. Okej, përfundoi rondi. Në pjesën e parë, shkojnë ndranu, ndranu, ndranu. Hajde, kush është tash në gjujtje të ju? Çdo rand keni me lujtë kundër njëni tjetërit. Shkojnë me sekunda, vetëm pak. Pas, kotët, tre, dë, ne. Vazhdo, vazhdo, bravo. E keni kuptu lojen? Ka zonin vrimat. Ka zonin vrimat. Bravo. Për 11 sekunda e ka fitu lojen ekipi Gjep. Vazhdojna me rondin e dytë. Elves, a i gati? Shkojna me numërim. Pes, kosën, tre, dë, një, shkojnë. Bravo! Bravo, për... Për sa sekunda? Për 5 sekunda është shkry rondi 2, vazhdojna me ekipën tjetër, rondi 2, ndronë ekipa. Hajde, të shohim edhe ju tash se për sa sekunda pe futni në kazan drosën. Vazhdojna me numrimin. Hajde, kalzoj e forcen. Pas, kotër, tre, dë, një, shpojnë. Vazhdo, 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 vazhdo. Eqa, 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 kruje pire, kruje pire. O, mira është, okej. Amo për 7 sekunda e ke përfundu garen. Okej, fitusi rondit të dytë është ekipi viral. Vazhdojna me rondin e tretë, tash jeni një një, kështë rondi vendimtar. Ndrohet ekipa, ndroni lojtartë. Vazhdojna, regjia, shkojna me rondin e tretë. Pes, katër, tre, dë, një, shkojnë. Shkojmë, shkojmë, shkojmë. Kësër gjuje. Vazhdojna. Bravo! Jo, e ka zonë, për 10 sekunda. Okej. Për 10 sekunda është 12, falj. Për 12 sekunda është për fundu kërënd. Vazhdojnë në droni lojtuart edhe i fundit. Kësër në gjujtje? Një rëndë të këna? Elja mija. Vazhdojnë. Shkojmë. Shko në regjia me minuta? Shpejt të kundra. Pa. Në mërë dhe dhe shmo. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Okej. Fitus të zdoj kare. Këti ronde është ekipi Gjem. Kështu që vazhdojna me lojen tjetër.